Kayseri mele pak. Siena başka mari mele pak. Apo një është me fat. Ora 6 dhe prap një strat. Albanita me pëngjita trupin e ke flak. Je Mona Lisa m'ka kaprizam ke bo shumë manjak. Vequn me ta prek ftyrëm, me ta kaq buzëm, me ta një zonin. Vequn me ta gris bluzëm, me ta një erën e trupin. Ama ti do foto story Instagram efekte Paris, Lagos, Cairo, Tokyo, Rio. Si e normal që oh, moje mire gjanit si du me tipa. Edhe sëmën me ta fal, se për ty malim ka mar. Oh, moje mire gjanit si du me tipa. Edhe sëmën me ta fal, se për ty malim ka mar. Nama zemrë nama. Hajde ti këtu, te si avon pa mu. Ama siri nama buzë. Nama zemrë nama. Hajde ti këtu, te si avon pa mu. O moje mire qanit, si du me tipa. Edhe semën me ta fal, se për ty malim ka mar. O moje mire qanit, si du me tipa. Edhe semën me ta fal, se për ty malim ka mar. Hey, përshëndetje nga unë Romeo Veshaj. Për më shumë video nga Më Lër Të Flas, mjafton të klikoni këtë linku këtu dhe mos harroni që të bëni subscribe në kanalin e YouTube të Top Channel.